Pas miratimit të ligjit special për sigurin kibernetike në filim të prilit, qeveria ka zbardu republikuar në fletoren zyrtare edhe kontratën me kompanin Jones Group International. Shqoqëri Amerikane specializuar në fushën e mbrojtjes kibernetike, që do të ketë akses tuajse në të gjitha sisteme digitalet vendit, do të bëj një vlerësim të sistemeve të siguris, do të hartoj një plan veprim për shdoj institucion dhe do të mbikëshyr në krijimin, zhvillimin, zbatimi dhe funksionimin e qendrës shqiptare të operacioneve të siguris kibernetike kompania Jones në pikë së pari do bëj le të themi një inventarizim çfar ka shteti shqiptar dhe në çfarë gjendje janë sistemet e shtetit shqiptar aktualisht dhe pas kësaj do flitet për sistemet e cilat do përdoren, për trajnimet e cilat nevojiten, për teknologjitë e reja të cilat nevojiten të përdoren dhe për të teknologjitë të cilat le të themi në një farë mënyrë do tërhiqen nga përdorimi në shtetin në shtetin shqiptar. Dhe kjo është vetëm faza e parë, sigurisht ky është një proces që shpresojmë të nisë shpejt, por një proces i cili do zgjat për vite të tëra. E gjithë procedura e negocimit të kontratës do të menaxhohet nga Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit bashkë me një komision të posaçëm prej shtatë përfaqësuesve të Ministrisë së Infrastrukturës, Mbrojtjes së Brendshme, Financave, Avokaturës së Shtetit, Autoritetit për Sigurinë Kibernetike dhe Drejtorinë e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar. Është hapi i duhur, është vendimi i duhur, megjithse investimi tek mbrojtja kibernetike është goxha e lart, pra në një farë mënyrë mund krahasohet dhe me investimet të, që bëhen në armë konvencionale. Për sëri Shqipëria, duke qenë se është dhe antar i NATO-s ka dhe disa ka dhe disa le të themi detyrime të cilat duhet i përmbush, dhe besoj që jemi në kohë dhe jemi në jemi në rrugën, jemi në rrugën e duhur. Por duhet të jemi të përgatitur që kostaja do jetë goxha e, e lartë. Lidhja kontratës me Jones Group u paralajmërua nga kryeministri Rama fill pas rrjedhjes masive të të dhënave personale në fundin e vitit të shkuar